Vajza e Azemajdarit nervozohet me gazetaren. E bija e Azemajdarit, Rudina Hajdari, e cila tashmë është deputete në radhë të Partisë Demokratike, ka qenë ftuar së fundmi në një emision televiziv. Ajo ka folur për profilin e saj si politikane e Partisë Demokratike dhe për planet ndaj së ardhmes. Teksa ka shprehur vlerësimet e larta për kreun e PD-s Lulzim Basha. Ajo është pyetur dhe në lidhje me ardhjen e Izetaxhis në Shqipëri. Ajo nuk ka dashur ta komentoj ekstradimin e ish-bodyguardit të Berishës. Nuk kam dëshirë të përgjigjem, vije veten tënde në vendin tim. Është një gjë që unë për momentin jam e fokusuar në gjëra të tjera, është shprehur ajo. Gazetarja më pas i thotë se nuk mund të vihem në pozicionin tënd, pasi nuk gjendem në të njëjtat pozita. Duke shtuar se është e drejta e saj për tu mos u përgjigjur, gazetarja ka këmbgulur sërish, por kësaj radhe për kërkesën e Izetaxhis për rihapjen dosjes Hajdari. Rudina Hajdari është nervozuar me gazetaren duke i dhënë këtë përgjigje. Ti je gazetare, bën pyetjet dhe nuk e shikon anën emocionale. Ajo që unë dua është që Shqipëria të bëhet më mirë. Kjo është dëshira ime më e madhe, sepse mund të kem shumë dëshira. Ajo ëndër e ti u ndërpre. Ky është misioni im të vazhdoj ëndrën e babait. Më 7 qershor pritet rrjedha e ngjarjeve që të marrë çështja në fjalë. Gjykata penale e Tiranës do të shqyrtojë çështjen e Izetaxhis për rivendosjen e dënimit. Ish truproja e kryeministrit Sali Berisha u ekstradua rreth 3 javë më parë nga Turqia në Shqipëri, pikërisht për hapjen e dosjes Hajdari. Ai është dënuar në mungesë me 25 vite burgu.